Në këtë pjesë do ndalemi te zhvillimet në Izrael. Çdo ditë këtu në Good Morning Albania kemi sjell dëshmi nga Izraeli, nga rripi i Gazës, po ashtu sot do ndalemi te një tjetër personazh, Rafaeli, i cili është një vullnetar i ndihmës emergjente nga Izraeli që jeton në Efrat, po për shkak të punës dhe misionit të tij si vullnetar në ekipin e cilin ai punon, i është dashur të lëviz në qytete dhe në zona të ndryshme të Izraelit dhe afër Gazës sigurisht. Me ka sjell disa video të cilat ju jeni duke i ndjekur nga aksionet të shumta që kanë ndërmarrë së bashku me kolegët e tij në disa nga zonat që kanë pasur më shumë nevojë për t'u evakuuar, për të dhënë ndihmën e shpejtë, por sigurisht edhe për t'ju dhënë edhe ndihmë nëpërmjet ushqimeve, ujit apo sendeve të tjera të nevojshme. Një informacion të shkurtër përpara se të nisim dhe intervistën me të, për shkak të luftës aktualisht kanë mbi 120.000 të zhvendosur brenda Izraelit dhe njerëz të cilët kanë jetuar në rripin e Gazës. Është sulmuar me datë 7 tetor të shtunën e shkuar qytete dhe fshatra të ndryshme të cilat janë në pjesën veriore të kufirit mes Izraelit dhe Libanit për shkak të kërcenimeve dhe sulmit që ka ardhur nga grupi terrorist i Hamasit. Nuk po zgjatemi më tej sepse kemi në lidhje, kemi Rafael Poç, i cili është vullnetar i ndihmës emergjente mjekësore. Good morning, Rafael. Good morning. Good morning. So you are working at the emergency medical response in Israel. Yeah. Can you tell us more about your work, your everyday work these days? Ti punon në ndihmën emergjente të shpejtë edhe na trego pak më shumë nga puna jote e përditshme, pyes. So our volunteer organization is one where we respond to medical emergencies ahead of the ambulances. Është We një send volunteer organizatë responders vullnetare në to cilën go ne and japim respond to ndihmën medical emergjente. emergencies before the ambulances arrive. Përpara se ambulanca të mbri, pra. Kjo është What do you do concretely? Maybe you can give us a more specific information. What is your everyday work? Na trego pak më shumë specifikisht se çfarë bëni në këtë lloj pozicioni. We have 7,000 medical first responders, Janë EMTs, paramedic 7.000 doctors, persona të who cilët respond to punojnë any në and all këtë medical organizatë emergencies around dhe i Israel, përgjigjen çdo whether it's someone situate just emergjente feeling mjekësore që ill ndodh, or me personat e sëmurë major car accidents apo me or aksidente të cilat mund të kenë construction ndodhur, accidents, me aksidente të and cilat ndodhin even në fushën e obviously in ndërtimit, cases terror attacks me national emergencies problematike, as well, me problematika wars, nacionale, conflicts, me situata and we've done terrori, international sulme rescue missions terroriste. around the world, including most recently to Morocco with the earthquake, and Turkey to the earthquake Na that was tregon edhe there. raste And si kanë ndihmuar edhe we në have teams rastin active e in Ukraine as tërmeteve, well, kanë ndihmuar with conflicts edhe në currently going Marok, on in edhe në Ukraine. Ukrainë, edhe në vendet e tjera. So you also travel in other countries to give your help, not only inside of Israel. Pra ata udhtojnë edhe jashtë vendit për dhënë ndihmën e tyre mjekësore, jo vetëm brenda Izraelit. Well, would like to be focused today on Israel. What is happening in Israel? Where have you been working these days? I was reading before information about you and you live in Efrat, but these days you have been working and traveling in different cities of Israel. Tell us more, please. Correct. Ke qenë duke udhëtuar në pra ti je nga Efrati, por ke qenë duke udhëtuar në vende të ndryshme. Na trego pak më shumë ku është fokusuar ndihma jote, ndihma juaj si ekip. So at the onset of the war on October 7th, about almost 3 weeks ago, me, together with a lot of other first responders, went to the south of Israel, the southwest side near the Gaza periphery, to respond to the crisis that was going on due to Hamas attacks. Ata janë bërë pjesë e këtij aksioni për t'u përgjigjur krizës që sigurisht ka ardhur pas sulmit të grupit terrorist të Hamasit. And we were, I guess, we saw scenes that we never want to see. Ne kemi parë skena të cilat nuk do donim kurrë që të shihnim, njerëz të cilët kanë ndërruar jetë, janë vrarë. Can we please, Rafael, stop to this point? What have you seen? What you have seen that others have not seen, and that maybe it will stuck in your mind for a long future? Na trego se çfarë ke parë, pra cilat janë këto skena të cilat njerëz të tjerë ndoshta nuk kanë pasur mundësi të përballen me këto skena. Well, we set up medical clinics right outside the Gaza periphery, and we're working together with the IDF medical forces. Ne kemi qenë rreth e rrotull Gazës dhe kemi punuar me forcat të tjera. And one of the scenes that stays with me and many other responders at the time was there was a woman who was at the Re'im festival
një grua e cili ishte në këtë festival, në Supernova Festival. At the Supernova Festival, right, in Reim. And she managed to survive she was shot. And she managed to survive by taking her own blood and covering herself with it to pretend that she was dead. Ajo ja ka dalë të jetë e gjallë, të mbjetoj, duke mbuluar me gjakun e saj. Pra ajo ka bërë sikur ka qenë e vdekur. Ajo ka prerë veten e saj dhe me gjakun nga trupi i saj e ka mbuluar veten për treguar që është e vdekur dhe e plagosur nga situata që të mbjetoj. Yes, please. And she tore her own clothing to make a tourniquet on her arm. Ka hequr rrobat e saj që to do what? She tore her own clothing and made a tourniquet on her arm to stop the bleeding. Okay. Dhe ka bërë një lloj nyje me rrobat e saj që i ka hequr për të ndaluar gjakderdhjen nga krahu. Ka bllokuar gjakderdhjen. And she lay like that for a number of hours until the IDF soldiers were able to get to her and rescue her. Ashtu e shtrirë për disa orë derisa ushtria izraelite ka shkuar dhe ka shpëtuar, e ka evakuuar nga aty. And when they brought her back to our medical clinic, dhe kur e solli në klinik, në spital, she had been a number of hours with a tourniquet on her arm that was bleeding profusely. And it was a good chance that she would have to have her arm amputated. Po rrit dhe gjak sepse kishte qëndruar për disa orësh në atë situatë. But she told us, she said that she's a physical trainer and she relies on having her arms for her livelihood. Ajo është një instruktore palestre, instruktore fitnessi dhe ajo ishte një lloj zgjedhje për të shpërtuar asaj situate. The doctor said that she could even have lost her arm. So we did everything we could to try and save her krahun. Sorry, give me a little bit of time in order just to allow her to keep working. We stabilized her at the field and together with thousands of others. Bashkë me mijëra të tjerë që ishin në situatën e saj. And we wanted to try and do the best we could so she could save her arm. Dhe sigurisht ne bëm maksimumin që t'i shpëtojmë krahun e saj që mos ta humte. Then she was taken to the hospital afterwards. Dhe më pas është dërguar në spital. Besoj që ja kemi dalë për t'i dhënë ndihmën. Pra, që për thënë dhe një detaj që tha në fund, po e besoj kuptova nga konteksti, që tha që ne ja kemi dhënë ndihmën e parë që në fush, pra që në ambientin ku ajo ndodhi dhe më pas sigurisht është dhënë edhe ndihma më specializuar nga mjekët. This is the only case that you have been dealing with. Maybe you can give us more examples of what was happening and what you have been also dealing with. Ky ka qenë rasti vetëm I kësaj natyre, mund ta tregosh raste të ngjashme të cilat ju keni dashur të ndërhyni për dhënë ndihmën? There were thousands of stories like that. Ka mira histori të kësaj natyre. But we have been watching some photos with kids also. Yeah. We have been watching some kids. You found them alone, they were with their parents. Did you try to evacuate them from their houses? Kemi parë fotografinë, just a second please, just to translate it. Kemi parë fotografi me fëmijët të cilat I ndoqët edhe ju dhe po e pyes çfarë ka ndodhur me ta, ku I keni gjetur, I keni evakuar nga shtëpitë e tyre. Ndoshta na tregoj pak edhe për eksperiencën e fëmijëve që kanë gjetur. Yes. There were literally hundreds of children that we treated. Ka qindra fëmijë të cilat ne I kemi trajtuar, I kemi dhënë ndihmë. Including two which you saw in the picture there. Përfshirë dy që po shihni ju në këtë fotografi. Their parents were killed. Që prindrit e tyre ishin vrarë. What seems to be is that the Hamas left the children alive Por disa I kanë lënë fëmijët gjallë brenda shtëpive të tyre. So that the children would cry and other people would run to the house to try and help them. Dhe të tjerë të futen brenda shtëpive për të shpëtuar këta fëmijë në mënyrë që t'i sulmonin. And when people came to the house, the terrorists killed them. U futen brenda shtëpive, terroristët I vranë. Who told you this? Kush ta tha këtë? This was what we heard from the IDF teams that found the children. Kjo është ajo që kemi dëgjuar nga ata që kanë shpëtuar këta fëmijë. But they had to kill the terrorists who were in the house, and the children had been there for over 12 hours. Dhe fëmijët kanë qenë aty brenda për 12 orë.
and they were after they managed to kill the terrorists, they brought the children to us for treatment. The children were terribly dehydrated, and at the point where they couldn't even cry anymore. Për të marrë ndihmën e shpejtë, fëmijët kanë qenë të dehidratuar, sigurisht një situatë jo të mirë. I have also another question. We have been reading on different international news that the parents in that traumatic situation wrote the name of their kids on their shoulder, on their hand, that if they will be killed, the parents will be killed, the others will identify their kids and their names also. E pyes për një rast, duke i thënë që kemi dëgjuar në lajme ndërkombëtare që prindrit përpara se të vdesë pra në atë situatë traumatike kanë shkruar në pjesën e krahut të duarve emrat e fëmijëve të tyre në mënyrë që nëse ata vdesin të kenë mundësi që t'i identifikojnë. Is that right? Is that something that happened? I didn't see that, but I wasn't with the children. Sorry, you didn't see them, but? I didn't see that, but I wasn't the one who handled the children. The children were given to another volunteer named Shalom Avitan. Okay, unë e kam parë thotë sepse dhe gjithashtu nuk kam punuar me këta fëmijë. Ata janë pjesë e një divizioni tjetër të ndihmës së shpejtë. Yeah. So more than now 2 weeks have passed. Where is your help now is focused? In what area? Pra tashmë kanë kaluar më shumë se sa 2 javë, po ku është fokusuar, ku është përqendruar ndihma juaj, në cilën zonë? We still have teams in the Gaza periphery who are providing ambulance service to anyone who needs it. Sërish jemi në zonën përreth Gazas, në zonën periferike të Gazas, ku po japin ndihmën tonë. Most of the population in that area has been evacuated. Pjesa më e madhe e asaj popullsisë është evakuuar nga aty. So we're right now responding mainly to rocket attacks. Kurse tani po I përgjigjen sulmeve të raketave. And we have members of our psychotrauma and crisis response team. Kemi antarë edhe të divizionit të traumës, pra të ndihmës që jepen edhe në raste të traumave, që janë aty. And they're assisting the families Ata po asistojnë për of familje evacuees të personave të evakuuar in the various areas of the country where they're located. dhe në zona të ndryshme në cilat ata janë të pozicionuar tani. If we can ask you, Rafael, you are a volunteer at the first stage, right? But right now the world is, for sure, they don't want war, everyone wants peace, but there are comments everywhere. Social media have given the right to everyone to give their opinion about some certain situation. And now we can say that, yeah, Israel is on a war situation, but from the other hand, UN is asking for aids and support to citizens of that are the citizens, not Hamas group, that are living right now in Gaza. What do you think about what is happening on the other hand, even to is there enough volunteer for other citizens in other parts of the Gaza to give the support they need? Okay. So, if I can translate the question. If I can translate the question. Pra po e pyes pak duke qenë se situata tashmë patjetër është jemi në një situatë lufte, Izraeli është në një situatë lufte, por kemi pak nevojë, sigurisht që është e rëndësishme që të mbetemi tek ndihma që po jepet në Izrael, por edhe çfarë po ndodh, edhe ndihma që po jepet qytetarëve të Gazës për shkak të deklaratës së UN-it, ku duhet dhënë suporti I nevojshëm në momentin që tashmë edhe Gaza është në situatë lufte, pra. Dhe ka patur komente nga më të ndryshme në rrjetet sociale. Po e pyes pak për vullnetarët të cilët po japin ndihmë për sa I përket atyre qytetarëve të pafajshëm që janë në situatë vështirë. Ja. So our organization has members who are Jewish, Muslim, and Christian. Që janë hebrej, janë musliman, We all janë work të together krishterë. to save lives. Dhe jemi gjithë së bashku për të shpëtuar jetë. And we don't want anyone to be in any of these situations that's currently going on. Asnjë që të jetë në këtë lloj situate. I don't know what's currently happening in Gaza. Unë nuk e di Our fiks organization is çfarë ka not allowed in ndodhur there. në Gaza. Organizata jo nuk është e lejuar të futet brenda në Gaza. Because if we try, Hamas will kill us.
Sepse nëse përpiqemi të futemi brenda në Gaza, grupi Hamas do na vras. They've already killed 2 of our volunteers, one Aktualisht Jewish ka and one vrarë Muslim. 2 antarë të organizatës So, tonë, 2 njëri volunteers prej were tyre killed. ishte hebre dhe tjetri ishte musliman. Musliman? They're not being specific of who they kill. Ata, grupi Hamas nuk është specifik se kë vret. As long as they're Israeli, they kill them. Qartë. I Kushdo see. që është në Izrael, thot, apo Really? ndodhet në Izrael, mund ta vrasin. So, yeah. Because Continue. you have your We had- uniform Okay. that We have- identifies you. That you are It's volunteer not even from uniform. first aid Sorry? of... The uniform should save us. No, Yeah. they shouldn't be Ai thot attacking që first responders. uniforma nuk duhet të na vras, duhet të na mbrojë sepse këta janë pjesë e emergency medical response e ekipit të Pra, shpejtë, ekipit ndihmës së të shpejtë, por vullnetarëve të sigurisht emergjencës. që situata ata nuk kanë But dashur what ta afrohen në happened? Gaza. How your colleagues were and volunteers were killed? If you can... Si u Tell vran us. kolegët e tu, antarët e kësaj organizate shpëtimi? They were, one was at the Reim Festival Njëri and ishte te një was providing festival medical dhe coverage. po jepte ishte aty And- për dhëntimin e tij. He was trying to save someone's life who had been shot. Ai është Wow. u përpoq të jepte ndihmë për And një the person terrorist came and shot him as i cili ishte dëmtuar nga një shtën, por terroristët e panë Pra, që ka përpiqej qenë të duke dhënë- ndihmonte po. dhe e vran edhe atë, e qelluan. A second one was killed. Kurse i That was the dyti? Muslim volunteer. Ishte u vra, Ishte një musliman, Ishte një një musliman, vullnetar po. musliman, po? Yeah. Right. His name was Awad Darashe. ky është emri i tij, Awad. Yeah. For us, it's a bit hard to pronounce it, but yeah. Right. The other volunteer was named Shalom Maor, and he was in Sderot, also responding and trying to save someone's life when he was killed by a Hamas sniper. Okej, edhe personi tjetër ka qenë në rrugë duke dhënë ndihmën e tij për shpëtuar dikë tjetër, por sërish ai është vrarë nga një tjetër antar i grupit terrorist të Hamasit. Rafael. Thank you very much for working firstly at emergency medical response. It's very hard, I can understand these days, also for you. For sharing your experience be to there. be safe, and everyone Thank on you. your team, we wish to be safe, and let's hope everything will end soon. Thank you again. Faleminderit shumë. Thank you again, Rafael. Thank you. Rafael.